shqetësimi me ambasadorin. Po. U ngrit shqetësimi i kanabizimit, i drogës, fenomen që ndibër nuk kishtë ndodhë. Dhe një përfaqësues politik që ishte aty, tregon. Kludem, më tregon zonat ku është mbjell. Kludem, një sekond, kludem. Ta mbaroj pa. Zonat ku është mbjell. Kludem, e din gjithë e din gjithë fshatrat që nuk shkonin dot bënin dru për të për druzjarri. Po e din gjithë, e din dibranat, e din. Jo, më thuj, thuj. E din, e din. Po i keni ju. Nuk ka, nuk ka. Thuj pra. Nuk ka. Po thuj. Okej. Nëse s'ka dakord. Thuj. Rregull. Thuj, një fshat. Vazhdo. Rregull. Një fshat, një lagje. Ja pra jo, se. Jo, jo, një minutë. Do ta vazhdoj pas sa. Jo, mos bëj pas si fare. Pra ky është kazan. Fare, ta thot fshati. Një sekond, një sekond. Ta thot fshati ku ka kanal. Nuk vësh kushën. Do të vej kushta patjetër. Se mi para opinionit. Po ta thot ai pastaj ti ide post. O di. Ta thot pra. Po nuk bëhet kështu pra tani, nuk është media kjo. Po, e din ti brandat pse? Thuaj për thuaj për emision. S'ka nevojë. S'ka nevojë. Nuk ka nevojë, nuk ka. Në mat, në klos, bulqiz, nëse lish, Në Bulqiz jo dhe ajë, se thuje. Është një kryetar bashkie që nuk merret me ato punë. Thuaj, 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 në Bulqiz, një sekond, se këtu ju ke varfëria, aty e keni ju. Dhe ashtu e dorë gjithë. Në Bulqiz marrin 600.000 lekë në muaj dhe punojnë minjer. Ku është emri i fshatit? Dhe është shumë vështirë që të djesh dikë me 20.000 lekë që të ngjitet lart. Ku është emri i fshatit? E din shumë mirë gjithë fshatrat. Gjithë fshatrat pambarim. Gjithë. Jo, nuk e li. Ku është emri i fshatit? Gjithë fshatrat. E din ti brana? Një sekond. E din ti brana? Po e din. Biles e din shumë mirë që ajo fara vietnameze që futët ju nuk i përshtati klimës. E din shumë mirë. Zoti Zej. Fara vjetnameze, që ka një farë që rritet shumë shpejt, nuk ju përshtat. Një emër fshati. Ju shkoj emër fshati. Po nuk mund përmendu më emër fshati. Sepse unë jam nga Dibra. Unë jam nga Dibra. Ata e din shumë mirë. Mos manipulo. Po nuk mund të di për zot vërtet ose mos manipulo. Sepse nëse në ato fshatra ka ndodhur një fenomen i tillë dhe ato Dibran e kanë lejuar, mund të jetë shumë keq për ata. Do nuk ja punon. As të çojmë nesër ti kohën. Ti jam lutur. Ti jam sot policia. Emrin e fshatit. E kemi të dy. E din vet. Edhe si qytetar po të bëhet me gjithë territorin. Derisa ke informacion për krim do të në gjithë. Ora ty të shkoj prokurori i Prokurori i Matit, edhe i doli dëshëvran prokuroren. Për krim, edhe i tham prokuror, si qytetar, sekonda, shumë si deputet, ke për detyrë ta denoncosh. Prokurori i Matit shkoi dhe desh prokurori naif do ta quaj se nuk është puna prokurorit, është policia. Dhe prokurori i Matit thua emrin e fshatit ku ka kanë. Shumë mirë kush është prokurori. Doli, mori iniciativën dhe ta thon deputeti. Dhe nuk them, tash shkojmë nesër në Tërnovë kapës. Mund ta thash arsyen. Sot është tjetër histori. Edhe një herë. Prokurori Madit, iku u detyr parcelave, deshevran shkretin, dhe i than edhe kolegët e vet, zotri nuk është puna jote, prokurori i rinë zyrë, është policia që merret. Është ngjarje e vërtetë. Bëjmë këtë punë. Atëre, ju tha, ju tha ambasadorit, ju tha ambasadorit, ju tha ambasadorit. Atë mund ta bëhet pa vërtetë. Tani çfarë tha ambasadori anglez? Po nuk e mbarova dot. Ju tha ambasadorit që në Tibër, në gjithë ato mira që na keni sjell, tha në 97-98 rasti vetëm që është kap dikush me 3 bim. Dhe tani sot deri para 6 muajsh ishim në një mbjellje masive, pothuajse në gjithë fshatrat. Dhe nuk e pranoi. Ja po ja marr gjithë fshatrat. Erë bar. Zonat i dha policia italiane me studim shkencor për shtetin e Napolit. Muhur, Luzni, gjithmonë ku ka male, ku ka gjithë zonat. Dhe u nda parcela, u nda e gjitha. Dhe pse u nda? Për 25-ën. Për 2016 dhe 25-ën. Kjo ishte marrveshja. Belgja.